E kom postuar në Instagram dhe në TikTok, mundesh me shku me bo like aty. E sot do shta me kallzu pra pas skenat, domethënë xhirimin edhe montazhin se çysh janë bo. Çka të vyet për me bo edhe te çyshto? Të vyet një kamerë, s'ka lidhje me telefon au kamerë normale, edhe me lën dikon stabil ose në tripod ose veç dikon stabil më kon, mos me lëviz. Pse duhet kështu se ti kimi bo dy video. Domethënë njëna kom u kon, për shembull në këtë rast e kom lën kamerën dikon, kom hec përpara, jam nal, e kom bë aktrimin edhe jam largu. Po kur jam largu, as nuk e kom nal kamerën me lçu apet as kur gjos se kom prek hiç, edhe i kom thonë jolet miqës, hajde tash ti. Njëtën u dhe ban, veç ti nuk ki nevoj më nal, veç ki me hec. Do më thonë i ki dy njëzime, po të dyat janë me një video, jo veç e veç. T'kisha propozu me prej kamerën me nal me lçu tjetër në herë se më nësh me lëviz edhe s'ka nevoj. Duhesh me kujdes fokusin, t'kisha propozu me kon manual, se nëse lëviz ta në kohën, njëherë mënët me t'bo mirë fokusi, njëherë mënët që aty ku kon blur, mos më kon blur, edhe qatë problem, kështu që bëne manual e din sigur që nuk lun. Edhe shutter speedin është mirë me pas sa ma shumë, për shembull një 300 e përpjet, se masanaj për shembull ki me bo mask ose roto brush, edhe nëse e bën roto brush, After Effects një më shumë nëse e ki shuterin shumë nalt se nuk ka me pas problem kur lëviz krahi ose kur lëviz vetura. Unë e kom bo me kombinim Premierës edhe After Effects. Po ti mënesh me bo veç në Premiere, veç se ki pun ma shumë me bo mask ose me dorë vet manual ose me mask Premierës, po Premiera nuk e ka fort mirë maskën automatike, kështu që ti e zgjedh aty, po nëse e bën After Effects e ki me roto brush edhe është pak më lehtë. Çka kom bën e spori, e kom hop Premierën edhe e kom bën një projekt 3. Pe boj veç spjegimin e videos, do më thonë nuk po editoj komplet videon në herë prej fillimit, po keni me kuptu esencën se ç'u bën. Pinoli llajerat më nalt edhe çka kom bë videon e parë, veç e kom marr vetin ku kom hec përpara, çështo me kerr, e kom bë aktrimin edhe normal që to kryhet video. Do më thonë që kjo është lejeri i parë që ti e ban, e len aktrimin tam përpara. Tani lëshojmë lejerin e dytë ku djali migjës vjen me kerr përpara, edhe ky e ban aktrimin e tina veç hec përpara. Do më thonë që atë videon e parë që kena bo me dy aktrime, e ndojna në dy pjesë. Pse e kum bo djalin e migjës që tu ma në gjyst me hi jo presh për i fillimit, se e kum kombinu, do më thonë momentin që vi one këto, djali migjës duhet me orë prej onës majt, edhe që i bjen këtë rast që shto. Tash prej videos të parë, do më thonë prej aktrimit tem, kena me marrë veç kerën, to ec edhe one të dojnë prej kerët. E për me marrë që ashto, ose mënesh me bo mask, tash ju kallëzisi që me bo mask në Premiere, ose e ban roto brush në After Effects. Unë e kom bo roto brush edhe këtu ja u qet me ngjyrë pink ose me ngjyrë pëmt, me të kallëzu që është sekuencë After Effects. Do më thonë, me roto brush u bo qështo, ju kallëzoj masane edhe qysh me bo me roto brush, po, nëse e kishe bo ti, do më thonë mask, e kështë marrë qëtë video, qështu për mi, edhe tash, pe selektojna deri ku na vyjnë këto, edhe tash për më kështë shku të opacity këto, e kështë marrë maskën, kështë shku më fillim krejt videos, unë e bebaj një mask shpejt këto, po kuptohet që ti e kështë bo ma mirë, kështë shku të mask path këto, edhe kështë lënë Premierën me bo maskën vetë, po Premiera e ka shumë mirë maskën veç për ftyrë, kështë që për objektet ndryshme, zakonisht ja huq pak, tash për këshyru më shumë deri që shka ka bo, a e ka përcjell ajo? Okej, që, po më pëlqen kë Xhamir e ka përcjell, po për me bo halo ma mirë, e kena qenë në After Effects. Për me qenë në After Effects, veç e klikon me djathtën edhe e ban Replace with After Effects Composition. Do me thonë efekti ma i molli këtu u kon, veç pjesa e roto brush ose me mask. Tjetër sa nuk ka. Pe baj një roto brush shpejt këtu për tutorial, e le kursurin krejt në fillim të videos, edhe me rrot mausit, do me thonë mënesh me bo zoom që ta me largu të poshtë përpit, e man space-in shtypt edhe mënesh me lëviz se ku pëdën me po, që ka pëdën me po, edhe krejt që ka duhet me shku është që të nalt ku shkrun Roto Brush Tool, e klikon ta, edhe klikon 2 herë në video, edhe hin mrena në layer, që të nalt e shani ndryshimin. Mu e ma këthan onash për shkak që kom gjiru vertikal. Kamerat e reja që janë 2020-2021 nuk të lojnë të këthujme qështu, ata e kanë përmisu e bojnë drejt, po në këtë rast unë e lojnë qështu të këthujme. Afronat e kere edhe veç e ban select për shembull se qka po dënë me bo select. Automatik direkt e kop kerën, më nësh me i përmisu pas qyrët për shembull, më nësh me bo zoom halo, edhe me përmisu fine tune roto brush matte, më nësh me nol njëherë, me bo veç selektimin mas pari, tani mas anej përmison senet e vogla, edhe kualitetin më nësh me lon best prej fillimit, nëse ki kohë dhe nëse dënë me dalë ma mirë, ma paqt, edhe ma pak pun për ty, edhe After Effects tani mundohet me përcjell kerën kadal, edhe e lëshon ti, në ndërku më nësh me nal, dikun kus të pëlqen, e afron, e përmison, me alëtën trust, i bjen mëse merë qëtë pjesë, për shembull ja fshin, nuk do me marë, me gjelbërt i bjen që kape qëtë pjesë, edhe për shembull ose më nësh me shku me page down edhe page up,
për ka një frame për para, një frame për mas. Në fund, e lëshon për shembull ta fine brush tool, edhe në këtë rast mu mby kemë bë dikon 8 feather, contrast një lësha 20, edhe këto tjerat nuk i preksha. Edhe në fund e ban decontaminate edge colors, s'di që i bjen shqip me dekontaminu, do më thonë ngjyrat e qoshavt kerrit, ku i ka bo select, i ban njëjtë sikur me ambientin për mas, që mos me u vrejt që u bo mask. Use motion blur, këta veç e kisha provu se ka mundësi ndëraste funksionon mirë, ndëraste nuk funksionon. Do më thonë, në videon tone e kështë këshyra po ban as po ban. Edhe në fund i shkën qësojna kate freeze qështo, edhe e prit me u bo freeze komplet që të frame-at që ti e ke bo. Edhe masit e kini bo roto brush, veç e bani save, edhe e hek një After Effects X, ktheheni prap në Premiere. Masa në Premiere, nuk kum bo diçka të madhe, i kum bo maskat e hijev të pasotit, që ku ja kum shkru edhe lejerav emrin, të me thonë, pasoti i ka pos dë maska qëto, që mënimi po kur ti selektoj, një mask është hija e pasotit që këne, kur të lëviz, të me thonë kur të vjen qëtu me pos hijen pasoti, masane, maska shkon të ushduk që ku e sheni mask opacity, të më thonë momentin kur vjen carry board, maska shkon të hup, edhe maska e dytë është nërkjarë qëto, që të maska janë marrë do me thonë prej qësoj videos originale, veç i këm qitë nalt me pos hijen e pasotit në dyjont. Me maska, pa maska. Pe kuptani këtë. Do me thonë maskat janë hup të dyjat në të njëjtën kohë, momentin që u ardhë carry board, se mës me i pas hup, kur kish ardhë carry board, kish ro përmi maska edhe pe vreni që nuk është mirë. Po kur carry board për shembull maskat nuk janë, atëherë del shumë apaqt. Çike pjesa fundit është, do me thonë çike video veç e bo me copy paste. Kur gjo s'ka ma shumë, pse e kum bo këta, është që në fund videosun e kum menu me bo zoom vetin të imnu syzat. E kur e bëjsha zoom veç me roto brush, u vrejke që jam bo. Nashta veç unë e vrejsha, po edhe syni po vrejt që diçka ka një far efekti. Kështu që, për mos me u vrejt, veç e kum qitë vetin edhe një herë në fund, shumë normale, edhe u kry mua veti. Edhe kret e fundit është chilli mask, edhe pse e kum bo mask chillin, është që momentin kur hyke beka në video, që kjo tymi ku i shkon të kollë këto diçka, hopke edhe u vrejke që diçka është fake, pe vreni, qysh po hup tymi. Prej videos bekës, e kum qitë chillin tankohen që të naltë e kum lon, të më thonë se s'kum pas pun me chill kur gjo, nuk ka pas me ndërhy kërkosh kur gjo, edhe thash letren mos vrehet. Edhe do më thonë video finale është që kja. Që kjo kon ideja, xhirimi edhe editimi, kalzëm se që ke menu që e këm bo. A i ke menu që shto njët, a ke menu pak ma ndryshe, edhe nëse të ka pëlqy që kjo video bëne like, po që dënë me bashku channelit për sa ma shumë kësi video, bëne subscribe edhe na shihim në video në arshme. Peace out!